Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Ju dëgjoj me kënaqësi pak zërin e televizorit, ju lutem. Po. Atëherë, për punën e zgjedhjeve ose parlamentit, si do jetë, tashi njëherë është kjo, të shtypurve ka thënë një filozof i madh, u lejohet vetëm një herë në disa vite të zgjedhin shtypësit prej të cilëve duhen të përfaqësohen dhe të vazhdojnë të shtypen. Pra, parlamenti si do jetë, ai siç ka qenë, përderisa kandidaturat zgjidhen mbas oreksit mydesë së kryetarit të partisë, shiko, kë ka vënë Berisha. Të gjithë ata që ishin në vijën e parë të frontit, që shquheshin për djegie, për shkatërrim, për çdo gjë. E si mund të themi ne se parlamenti i ardhshëm që do të vijë, do jetë më mirë se ai, duke parë në llogoren e parë Flamur Nokën, Palokën, Balliun junior të birin e kryespiunit të Sllabinjës të rrethit Pogradecit, e shumë e shumë të tjerë. Pra, nuk ka këto lloj figura i zhdukte një herë e përgjithmonë ballafaqimi ballë për ballë. S'ka, ata po ti e vën listë mbyll, të mbyll, të mbyllur. Ata që janë listë të mbyllur pak a shumë do jenë deputetë. Pak a shumë. Po patjetër 100%, e si mund të them unë se ky parlament jo, po do jenë. Nallbati i, i Devollit, Nallbati i Devollit, kur shquhet si huligan gangster, ai do jetë përsëri. E si mund të shkojë mirë parlamenti, e si mund do të jetë mi mirë? Absolutisht jo, i njëllojtë, pa dyshim, pa dallim, asgjë. Pra, ky lloj kodi nuk pastron politikën, ky ruan të vjetrën, ruan ata që i duhen Berishës e kompani, po është fatkeqësi, se s'kemi as të rinj, s'ka as politikanë të rinj që mund të besosh, janë xhaketa të vjetra, por gjoja me emra të reja. Ke, mund të besosh llapës. Ke ca të rinj. Aty, aty janë. Këta e kanë parë që politika qenka biznes mi mirë se avokatia, se gjyqtaria, se shumë e shumë të tjerë, dhe hajt të hymë politikës. Dakord, mirë. Be, këtu në Shqipëri është, është shumë e vështirë që të bëhet të ndryshojë diçka. Që nga drejtësia, drejtësia e vjetër në rrugën e atij Gramshiotit Llalla, në ato vazhdon, në ato standarde, në ato gjë, s'ka as drejtësia, as pak, asgjë në Shqipëri. Këtu duhet revolucion popullor, jo revolucion berishist, okay. Revolucion X e Y. Vetëm populli, popullit janë mbyllur pera, bate, ja kanë mbyllur. Mirë. Faleminderit, përshëndes, ndjesë ju kërkoj, përshëndetje me telefonatën e radhës, ndjesë për zërin edhe ndonjë kollitje, por jemi me këto virozet a gripin, a ç'rëndësi ka emri. Mirëmëngjesi.